Dërsa, Ministri për këthem dhe komunitetet në Naderashish ka folur rrëthës gjedjeve të 23 prilët që unë bajtën këtë djele në komunat verjore të vendit. Ajë në një konferens për media pas mbledhjes ekzekutivit ka thënë se tani është arritur vetëm një zgjidje e përkoshme. Ajë u shprese në cilin do sistem nuk preferohet që 2 ose 3% e njerëzve të votojnë në një proces demokratik. Si pas ti, është një planifikim dhe në vazhdimësi po bëtë kishë përdorimi sërbëve në Kosovë nga një regjim autokrat, i cili i përdojshë serbet si mjetë për arritjen e qëllimeve të veta.